Punojnësit e Agjencisë së Mbrojtjes së Konsumatorit janë përgjigjur thirrjes së Aleancës për Durimin e Gjakut, duke u bashkuar institucioneve të tjera të bashkisë, të cilat gjatë verës dhuruan gjak për të sumurë talasemik dhe ata në nevojë. Nga statistika që në ofruan nga Kryqi Kuq, me rritjen 250% të durimeve të gjakut gjatë sezonit verës, falë kontributit bashkisë Tiranës, besoj që kemi kaluar me sukses një nga sfidat që tipikisht ndodhin çdo verë, ku prej largimit të pushuesve kemi pasur ulje durimeve dhe kemi pasur shumë problematika, kryesisht nga aksidentet, nga ata që janë talasemik dhe ata që kanë nevojat për gjak. Për velijain kjo duhet kthyer në një traditë për institucionet e vendit. Tani do të kalojmë nga një fazë emergjente në një fazë rutinë, ku do të dimë çdo institucion i Bashkisë Tiranës në mënyrë kalendarike njërën 3-4 muaj, kur i bie data për dënë kontribut. Përfaqësuesi e Kryqit të Kuq falenderoi Bashkinë e Tiranës dhe institucionet në varësi të saj që u bën pjesë e Aleancës për Durimin e Gjakut, duke ndihmuar në promovimin e durimit vullnetar dhe përpasoi plotësimin e nevojave të gjakut.